Shqyrimet e gazit natyror në Europë ulën pas ditën e 6 shtetorit pasi presidenti rus Vladimir Putin la të kuptohet se Moska po rrit furnizimet me gaz dhe është gati të stabilizojë tregun. Kontrata për shpërndarjen e gazit në nëntor në platformën holandeze TFF u rrit për pak kohë në gati 2000 dollar për 1000 metra kub në orët e para të tregtimit, por ajo vijoi të ulet në 9400 dollar për 1000 metra kub pas fjalimit të Putin. Shefi i Kremlinit fajsoi Europën se ka reduktuar marrëveshjet afatgjata në tregtinë e gazit natyror. Praktika e partnerve tanë evropiane ka konfirmuar edhe një herë se ata bën gabime. Ne biseduam me antarët e mëparshëm të Komisionit Evropian dhe i gjithë aktiviteti i tij synon të heqen graduale të ashtuquajturave, kontrata afatgjata. Ai kishte për qëllim kalimin në tregtinë e brendshme të gazit dhe siç është bërë qartë, kjo praktikë është një gabim. Shqyrimet e gazit janë rritur pas rritjes së kërkesës, veçanërisht nga Azia, si dhe niveleve të ulta të magazinimit. Grupi rus i gazit Gazprom i ka rezistuar prekosh lëvizjes drejt tregtisë në Europë, duke preferuar marrëveshje afatgjata, të cilat ndonjëherë zgjasin rreth 25 vite. Zëdhënësi Putin, Dmitri Peskov, ka deklaruar se Rusia nuk ka patur asnjë rol në rritjen e çmimeve të gazit në Europë. Gazprom është akuzuar nga Agjencia Ndërkombëtare e Energjisë dhe disa ligjvënës në Parlamentin Evropian se nuk po bën aq sa duhet për të rritur furnizimet në Europë. Peskov tha se Moska ishte gati të diskutonte kontrata të reja afatgjata për shitjen e gazit për konsumatorët europian dhe se Gazprom përmbushet të gjitha detyrimet. Nga ana tjetër, zëvendës kryeministri rus Aleksandr Novak lëvizoi se certifikimi i gazsjellësit Nord Stream 2 mund të stabilizojë çmimet e larta të gazit në Europë.